Shpenzimet e festave të fundvitit nuk do të mbulohen më nga buxhetet e ministrive dhe të institucioneve, por do të përballohen nga të ardhurat e titullarëve dhe punonjësve. Agjencia e Prokurimeve Publike dhe Ministria e Financave i kanë kërkuar të gjitha institucioneve që të ndërpresin procedurat e prokurimeve për këto raste, pasi thesari shteti do të bllokojë ekzekutimin e faturave. Ky vendim ka ardhur pas konstatimit të rritjes së rasteve të shpalljes së procedurave të prokurimeve me vlerë të vogël, të cilat kanë si objekt dreka apo darka festive. Vendimi ka ardhur pas rritjes së numrit të kërkesave për prokurimet me vlerë nga 200 deri në 300 mijë lekë në Agjencinë e Prokurimeve Publike. Efekti për bllokimin e ekzekutimit të faturave do të shtrihet nga dhjetori i këtij viti, kjo duke vënë në pikpyetje edhe shpenzimet e realizuara në ditët e fundit dhe që ende nuk janë paguar nga thesari i shtetit.